Banorët e njësisë administrative Fiers në Tropo janë ngritur në protest kundër shfrytëzimit të inerteve dhe ndërtimit të fabrikës së bitumit në zonë. Sipas banorëve, po dëmtohet turizmi duke shkaktuar ndotje të ambientit dhe shkatrim të habitatit natyror të maleve. Këto hyrja kryesore që futen turista që vinë nga shtetet e botës, edhe vinë edhe nga Kosova. Turizëm këtu s'ka më, prandaj na protestojmë që kjo fabrikë mos bëhet këtu, se ne sjell pasoja. Ne dëmto kemi sjellcin në helmën tonë, prandaj populli këtu ka hall edhe nuk e paranon. 1200 banorë jemi kundër kësaj fabrike bitumi, asfalti dhe betoni, sepse do merret mali komplet. Kjo tip gurore që mund ta quajnë ata e ka marrë misionin e vet sepse ka bë plasin Fierza në vitin 70. Që po blu mali normal do bëhet pluhen kur çili turistë vin aty. Po dëmton bletë, dëmton turizmin, dëmton njerëzit. Ktu është porta hyrëse e Alpeve. Janë shtagru turizmit 200 metra që ka marrë licencë, janë hedhë miliona aty. Protestuesit kërkojnë nga organet ligjzbatuese dhe pushteti vendor të trajtojnë me seriozitet shqetësimin e tyre, ndërsa janë ngritur disa herë në protesta.